Vijon të rritet numri personave të prekur nga COVID-19 në vendin ton. Janë 377 persona të konfirmuar me koronavirus, ndër të cilët 22 kanë humbur jetën dhe 116 janë shëruar. Kjo është situata në Shqipëri gati një muaj pas evidentimit të rastit të parë me COVID-19. Vetëm 24 orët e fundit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 175 persona të dyshuar, 16 kanë rezultuar pozitiv për koronavirus. Sipas të dhënave të kësaj të hënë, është hera e parë që Shkodra të kalon numrin e të prekurve në Tiranë. Në Shkodër gjatë 24 orëve të fundit kanë rezultuar pozitiv 6 persona, ndërsa në Tiranë 3. Po aq janë prekur edhe në Has, kurse në Durrës janë 2 persona pozitiv me COVID-19. Sa i përket Beratit dhe Fierit, kanë shënuar nga një rast. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 3 viktima, duke çuar numrin e përgjithshëm në 22 persona që kanë ndruar jetë si pasojë virusit COVID-19. Sa i përket të shëruarve gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 12 pacient, mes tyre mjek dhe infermier. Në total janë 116 persona që janë shëruar nga koronavirusi. Ndërkohë në dy spitalet COVID aktualisht po marrin shërbim 72 persona. Në spitalin infektiv ndodhin 65 pacient, 4 prej të cilve janë në terapi intensive, ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi po trajtohen 7 pacient, 6 prej të cilve ndodhen në terapi intensive. Aktualisht, në total janë 2571 persona të dyshuar për COVID-19, të cilët i janë nënshtruar testimit.